Mirëmëngjes gjithëve, mirëmëngjes zonja ministre. Pyetja e parë ime drejtuar për ju është a keni ngrënë mëngjes se unë po ju ofroj mëngjesin e spitalit Lushnjë, pacientë. Ky është mëngjesi që hahet nga pacientët e spitalit Lushnjë. Dhe nga auditimi që keni bërë ju, ministria juaj, në punë nuk është kuzhinjere, po është infermiere. E keni këtu. E keni lënë ju me shkrim. Në kuzhinë, thot, punon infermierja si kuzhinjere. Që do bëhe, do presi Facebook, da mushin kos, edhe burrat ha njerëzit, si të marrin vitamina. Një këndor. E keni 3 zonjat grupit auditimit, është ky Jorgji Qeranmixhi, Zogulla Koto, Sonila Reshka. Thonë prej disa vitesh. U verifikuan ambientet e spitalit Lushnjë, nga kur rezultoi se lavanderia, magazina qendrore dhe kuzhina ishin në kushte të këqija, muret me lagështi, me myk dhe të pa mirëmbajtura, kushtet e ruajtjes së mallrave në magazin, kushtet e gatimit dhe kushtet e lavanderisë ishin të papërshtatshme, duke rritur riskun e shkatimit të infeksioneve dhe dëmtimeve të shëndetit të punojësve dhe të pacientëve. Tani, to e fillova me atët ju e junu, që keni lënë me pjesën e juaj, tani po të them, po ju deklaroj timen. Së pari, pse keni zhvendosur godinën e spitalit Lushnjë, pse keni zhvendosur dhe latë prej 8 muajsh në një godinë në i qenef hane, ku është dhe sot, kur dhe nuk zbardhët lejen e ndërtimit prej 8 muajsh. Kush e mban këtë përgjegjësi që të gjithë pacientët e spitalit Lushnjë të rrinë në qenef hane? Kush? E dyta, si jeni me gjeografin? Kaq të vështirë keni që të kuptoni që ekzistojnë dhe qytete të tjera përveç Tiranës? Lushnja për shembull. Po pse nuk vini mbas kaq i deputet bërtet, gërthet, kërkon? Pse nuk vini bashkë me mua dorë për dorë të vizitojmë ambientet e spitalit Lushnjë? Pyetje drejt për drejt nga pacientët dhe nga qytetarët e Lushnjës. Qa punë bën ministri i shëndetësisë? Rrin në aeroplan apo do të shikojë dhe spitalet që kanë në varësinë e saj? Se në avion maksimumi mund kontrollosh ndihmën e shpejt. Ka kuti, s'ka kuti, marroje sapi. Se prap nga ky raporti që thoni ju janë mbi 100 milion lek ilaçet s'ka duara. Në magazinën, e keni kap jo unë. E dyta, po mirë të kjo godina që po bëni që është më ere në kohë, shqyqy që po e bëni se ka për 3 vitesh, para se të vjeti kjo normalisht. Po si ka mundësi që para 3 vitesh këtu u dhanë 300 milion lek për urgjencën e re, ndërto 75 milion i dha Raiffeisen Bank. Pse u prishën këto? Ku iku ky investim? Kush ma përgjegjësi që në kryet 4 viteve këto u zhveshën prapë muajt nga e para? Sepse për procedurimet dhe për gjithë përburimet njerëzore ke këtu ti prapë ata e kanë në rësirë, thonë. Ja ke lënë vetë atyre drejtori. Ore të bëj pyetje, qa mungon spitali Lushnjës sot? Alkoli, vigoni, edhe këto dorezat, se ka dalë Barsalet atje, i thot doktor Resha, infermieres, bjera qik alkoholi, pa mbukën me alkohol, shikon infermiera vje vërdat s'ka alkohol o pingat. Po bjera pa shpejt, e lynë me uj, kush ma ka lënë hapur alkoholi se ka ik era. Deri Barsalet është këthyrën në spitalin e Lushnjës kjo se s'ka së alkohol. Gjota një qa mungon, se dole këtu dhe the që janë të gjitha, shumë mirë, e unë po t'i lenkoj, paracetamol intravenoz, për temperaturë të lartë dhe dhimbje. Omeprazol intravenoz, tramadol ampul. Unë kërkoj ndjes sepse nuk jam mjek, por do të kërkoj ndjes për diklofenak ampul, buscopan ampul, prometazin ampul, amiodorone ampul, vigonat, surumet e ringer, sidomos vigonat në pediatri.
antibiotiku levofloxacin intravenoz, antibiotiku amikacin, antibiotiku cefriakson intravenoz. Mungojnë. Tani, e dyta, në vitin 2024 keni nxjerrë një urdhër, ose drejtori këtu i përgjithshëm, drejtori i përgjithshëm Jeta Deta ka nxjerrë një urdhër për lirim nga detyra. Me numër 148 datë 1/7/2024, thot lirim nga detyra. Dhe thot hiqet nga detyrat, atëherë shkresën urkaq për propozim për lirim nga detyrat e drejtorit të shërbimit spitalor Lushe protokolluar me tonën nëpërmjet të cilës propozohet lirimi i zotit Roland Ziu nga pozicioni i zëvendës drejtor ekonomik i këtij institucioni për shkak të mospërmbushjes me korreksi dhe me kodet e tyre funksionale në mënyrë të përsëritur, të cilat kanë krijuar probleme në mirë funksionimin e institucionit, vonesat e kryet procedura e prokurimit për mosrealizimin e tyre të lënë nga inspektimet e mëparshme. 2024 ju e ishin nga puna, 2025 e gradoni drejtor. Ore, ju e hoqet sa i nuk blete vigonat. 2025 e sotë drejtor. Sa e drejtor a i spostoj gjithë ambientet, gjithë Lusha rri në rrumë Ballhan. Tani, jenë djeniti që nuk keni asnjë lloj ekoje, dhe një eko që kishim ne, mund ta konfirmoj dhe Ministri Financave se ka shkuar e ka inauguruar atje, ka bler Raiffeisen Bank. Edhe ato të mamografisë e ka bler e ka sjell dhurat komuniteti islamik. Edhe dy ato që bën EKG-t i ka dhuruar Raiffeisen Bank. Po ashtu në maternitet lutën ginekologët e shkret, lutën, mungon kabli që të shikoj dhe se nuk na jep kabli për 1200 euro. Syri që bën ekon është prishur dhe nuk funksionon. Prandaj thash që na lindi gjithë lushnjarët në Fier, se shqyr jemi zotësit tonë. Faleminderit, është me minutash, ju lutem, do ta merrni përsëri fjalën. Përfundoni fjalin, ju lutem. Vetëm fjalin. Pra, zihet urgjenca me maternitetin se nuk kalojnë ekon njëri tjetrit. Nuk punojnë ascensor dhe vinë gratë, ka den ka tret duke lindur dhe ka lindur për shkallë. Po do të flasë pediatri për pas 15 minutë. Okej. Faleminderit. Në mbështetjen në 6.5 rregullores, zonja Evis Salla keni fjalën. Ju flet Tirana, dham lajmet. Harruat thoshi këtë. Më nxori mallin e revistës televizive të zonjës Teft Aradi. Ore, po mirë, tani, shiko, o krega se u fot me baltën, me lumin dhe ti nuk ju vjen qik turp ju, po turp para shqiptarve, nuk ju vjen? O e turp, kur dili pas qyr, kur thoni këto, nuk ju vjen turp? Po hajde pra, shkojmë Lushit të dy dhe të shikoj se qa strukture ke. Kaq, turp. Sepse po të kishin një fije të cipje, thoshit, u boku po e pas kam lërë shëndetësin, si rika mu këtu. O bobo. Hajde pra Lushe shikoj atje. Unë kështu kam qef që ti të japësh televizit televizive, sepse lushnjarët e din mirë se ku rrin atje. Edhe synet liqet janë rrallur atje, nuk mere më përsipër. Dakorta? Ajo anestezis, se ta thonë miqe shok të tut, 6 muaj nuk punoj se nuk e gjiste njëri aparatin. Oj, beo e deruar, oj, kuptoti që të turpimi. Ti sot ke një pacient për 57 ditësh lushnje, që mjekohet, rri atje, se nuk ka, gjoj këtu, frigorifer për të majt insulinën. E di apo jo? Se ka skadur 20 herë, dhe të blen vete, dhe akoma nuk përshërojt. Qoj pra në Tiranë? A i diti se i ministrë tjetër e gjoj prezent, ta të regojnë atë ministri, po për efekt, merë ambulancën, nuk ishte ambulancën se një ishte Tiranë, një ishte në Fier, po vdiste kërë e botës restoran. Nuk vjen pra. Kujtë të regoni ju këto, revisa televiziva, nuk e turp, po Lushet hanë mi nga kam, në sut. S'ka zgja, është kafshëri, është batërdi që fatër infekcioni. Ka në qdo mur, do çadër për të hyrë. Kujtë të regoni ju, po si shikojnë një pasqyrë që i dili kalamajve tu, po keni të bërë me jetë njerëzish. Kjo çmenduri. Po ke një tjetër ti, një nga Korça sot që do të bëj, dhe ta them dhe emri, Dhimit të Qenimi që shkrua një gazetar sot, ka nevoj për aparat DSA spinale, që sot e ka pajisje po për 2 vjetës nuk e vën funksion, turp.
Po ju keni pa njerëz në ekologjik, ora keni qenë njëherë ju atje si vend njerëz që rrin? Ora keni pas të herë të smur ju? Po si ka mundësi se s'vas ministrat e ju gjithë rakordoni fonde për të çuar shtetit? Pse nuk e bëni të kjo meksia jon? Po tur për ta dializë, po pse do t'i ke lushjar që konfirmon me zërin tat këtu ti, që 52 lushjar i keni as lushje për marrë shërbim dializë, kur ti i jep lek privatit. Qa lek që jep ti për rrugën aty? Nuk e turp? As i lek s'marrin. Lëm punën prindrit e tyre, lëm punën njerëzit e tyre, djemt, vajzat, lëm punën për t'i çunë fjerë, edhe diti më të keqe që bet atje fjerë ka vetë 3 fermierë. Turp të dializa, ati privatit, haram lek të shqiptarve, se për skandal. Se nuk i punon pajisja e ujtë për të freskur ujtë që t'bun aparaturat atje. Ti të rekomu dializën. 52 lushjarë. A paguajnë taksa këta janë njerëz ta? Pse më privatit vita bën lushe, me që i pasi kaq bukra mjetët. Lushe ta bën për 52 veta. Me 2 fermier lushjar. Turp. Tregoni ju spitalet ne. Me vdesin njerëzit, 90% telefonata unë i kam në spitale. Për spitale 90% telefonata. Tregoni lushin oksigjen e bëhet tani shkurti. Po të dole pra një nalë që tash nuk ka asnjë që fik zjarrin atje. E ti shkole nga mbabe bërë, po shturp pra. Po si ku të zonë del këtu i herë dhe këtu, na të tërkoni visa televizion, si ku të zoni? Ku që të tërkoni i lachet, lekë që për blerë vetë njerëzit vetë? Analizën konfirmojë për 20 ditësh. 20 ditë për një, më janë 3 ditë. Me mikë, kur vete sa i mirë atje do t'ja bëjnë analizën. Dhe po të tërkoj një rast tim tani se kisha thënë se kisha bërë në herë, politik, po ta them. Ka pasi humjet madhe, njerëzore, brenda familjes. Dakor? Një muaj gjysmë përpara ai me urgjencë të shkosi i bie të fikt. Nuk gjenë lushjes. I mbasi tensionin i bjene ke gëth, thot ikse s'ke gjë. Për një eko vdish. Për një eko. Kaq. Sepse po t'ishte konstatuar me një eko, zemra zmadhur dhe ai 38 vjeç, do kështë shpëtur. E për kaq vdish. Për kaq pa për kaq. Sepse kur mora uqirisë e shtatu më përgjith Tirana. Aj që të soti. O jam deputeti, kam i rast. 30 qa për vdes, durora të marrë lushe, do të marrë lushe të telefon. Që s'kjo mëre? Do të marrë Tirana të marrë lushe të marrë i muat më gjeku jam. Në lushe, që me dung fung i bje për 10 herë lushe zë anë barë për 3 minuta. Me dung fungën e plerave. Ju të tërgoni shëndetësit. Po ju keni që kafsh. Kur të mesh me jetën e njerëzve, mos pakti do të kesh ditë shuri të jesh ministër. Po nuk mundet mërë. Po nuk mundet mërë, nuk mundet të bëni kështu, nuk mundet mërë burë. Nuk mundet mërë, nuk mundet. Ty shmik që të mash një të smur me kancer në spital. Du të shkruj ty të them që nuk kam nevoj për tender, po hape se ka për jetë njerëzore. Ty të kam shkruj. Për këta. Po pra që të shpëtojmë jetë. Jetë për jetë. Se për qa po flasim në sot? Për qa po flasim në sot? Dhe ti më thua dokra mas... Po ne s'kemi asgjë, më nuk kemi asgjë, nuk kemi ascensor, më orë të veshë pediatrin 4-4. Do të flasë unë, pse më do të flasë unë që të regullojt ascensorit paguajnë e lek spitali Lushës? Pse më prindi do të bëjmë me radhë nga 2-2-4, 4-4 pediatrin? Po keni qemë në pediatrin, unë e kam qufë fëmin tim. Ore kanë shkur infermierët me mbaj lachin, farmacin, natën, vetëm se nuk të regonin dot që s'kishte, se ishte djali deputetit imi, po tjerët. Po tjerët, more. Unë e maroj hallat e mia, unë, dhe gjithë ju këtu i maroni hallat e juja. Edhe për tjerë. Po nuk njofën deputetit, qa do bëjnë njerëzit? Ama qa do bëjnë njerëzit, po nuk njofën deputetit, qa do bëjnë? Se janë mes 4 rrugëve. Vetëm i gjerë ku marrë spital, Allah, po i ke vretë për spital. Pse mërë duhet tjetë spitali Lushës, që në bërë kaqe, po mati me gjitha ta spitali që aronal, ato shifra. Me ato shifra të tuja, a ka më shumë se shumë spitali tjera aronal? Pse nuk e kemi ne shansit shumë me spitali aronal që ka qenë Lushë dikur? 12+1. Pyte doktor Tritani, dhe nuk është e vërtet që kontinet i ke parë në 90-ës. Asjes është e vërtet. 2 kontinet që ndorë si pediatrin, si kirurgjik, te që u pësot e ke 2007-ës. Por i konstrukton më të rend, i ke lera ato më të vjetët pa bërë. Kuj ti tregoni më burë, pa hajde më burë ati shikoni skaneri ku bëtë sot skaneri. Hajde shikoj morgun, dhe jesi njerët aty mrapa, se është kam shëris ferë.
Ore, po e keni parë ambulancët e Lushnjës? Ha më flisni. Po hajde më shikojni. Ambulancët e Lushnjës. Shërbimin. Kunati im kur vdiq, deti 1 orë e gjysmë për të marrë i drejtori para këtit. Për të marrë gjenazen nga rruga. Ha më se rritë drejtori. Gjithë jeni të shpital. 1 orë e gjysmë. Rritë gjenazën të të shpisë nuk vitë ambulancët a merte. Që ta qonë të në morë. Kunati im. Po tjerët. Po tjerët, more. E ju të regoni me iksit? O do të bëni këtë vend, po të patë rëkoni falje, i thoni, o mik, luse që ka patër di, po hajtë shikoj, se së shfa jotë, se nuk e ti që të lëndëjetër aty. Po të regosh mua t'i ditë pishi latë. Se si puna sa u Gerta më nësi liu, pse për qa punojnë ne? A për qa punojnë o Gerta? Për qa punojnë e Vici? Për qa punojnë Libejta? Për të vjedhur? Ja për këta punojnë. Për të lidhë kontrata me privat, për të qurë njëzën e privatët. Nga kardiokirurgjia, neurokirurgjia, tjerë me radhë. Se ajtë se këtu ka infekcion të regullojët e atje, do 8.000 euro. Pse do të bëj bypass kur mund të bëj Tirana? Pse? Pse, more? Pse do të vej atje të bëj pas dite? Ke spitali X apo Y? Pse? Ne themi kemi shëndetësi falas, nuk është e vërtet që kemi falas. Paguhet më shumë. Ju e dini sa mira njerëz vrat me Covidin, vrat. A paguan njerëzit të i mësoj kush ka ju lek t'i lache që blet njerëz e Covidin, morë kredime nga 4-5 milion lek, po qa po flisi, gjuna. Ju po talën me këte njerëz. Dhe mua, sot, me që kujtove komikun, parlamentar, ma kujtove dhe një tjetër, një karakat slak këtu mrapa, dhe i pashtylla si i kishte. Unë sot vetët e spitalit i Lushnjës dhe të presë, dhe të kërkosh falje gjithë atyre që janë shtrurë atje, tu japësh fjallës që përveç godinës qëndrore, të rishikosh statusin e spitalit Lushnjës, të japësh lekët shtesë, shoferave të ambulancës s'kan guxim të flasin, më heqësh patologistët nga puna, po të qosh njerëz e bën detyrën, dhe stafi mjekësor, nota 10. Nota 10, mjekët dhe infermierët. Pse? Se në ato kushte asë kotën verit nuk është vizituar. Nota 10 se majnë përgjithsin bën një vizit pa aparate. I ka falë Raiffeisen Bank, e kuptoni ku erdhëm, vjen ministri dhe inauguron një aparatur të falu nga Raiffeisen, se nuk pas ka 30.000 euro me pagu shteti, po shteti pas ka falimentur. Ka falimentuar. Qa të regoni për spitalet? Po mirë, pyetini njerëz, më shkoni të spitalit bëjmë një syja sot njerëzit. Shkojnë në gjithë spitalet. E keni si këtë qendra qytetare, qendër qytetare ambulancë brenda shkollës. O i ke dhe komsh dhe qendër ambulantore me i vend. S'ka rrjetë energji elektrike, asuj qendër qytetare 2x2. Pse flisni më burë dhe? Kërkoni falje atyre ronjve atje, mjekve, infermierëve dhe njerë. Pa tjetë më në presin ata, rrinë shikojnë kështu se mos bërtet, kur vdes robi se mos bërtet deputete për tjetë, jo më se kim me tane. Nuk i kim me tane, e dini që më shumë nuk punoj, e dini që aparati grafie, se theti këtu do bëj aparat grafie. E dini që aparati grafie këti akoma me plak, me plak do dali fotografi dale, pritë se duhet sa të lahet. Edhe nuk duket, ta është roba më kafsh. Po e pa një këta mjekët që janë tu atë të konstatoj brokoplomani ftovin, po nuk di që të them. Hale më hale. Uaj nuk i keni pa, po fjurët apo jo si janë. Po flisin janë se për të mirën e këtyre njerëzve më flasin. Se gjithë shpitone kanë tërgullur dhe unë e kanë tërgullur. Po jo njerëzit më burë. Po pse më të të marrë deputeti qanë urgjenca 127-a? Po lere mërë 2 patronazhistë që i njovi Lusha ata din, e kam heqe po jo dhe balë dhe syrit unë. Kë kam kusurit 7, sa e kam numër e bregve. E di patronazhistë, po lere se ti identifikojnë se ku është halli Lushje. Që të vinë, ato me staf kullu ambulancë, dhe një ambulancë aty e sollën ambulancë me gjithja prap donacion. Dhe ambulanca verdhe Lushjes, me motor digur i bet motor këtu, tur. Po edhe krevatet e urgjencës i sollën donacion kisha tur për ju. Që vini dhe inauguroni me kishës në xhamia çaj u fal. Tur të gjërët që ka varrit ky shtet. Keni një drejtor,
po losin me bukën e kalamajve të njerëzve patronazhistë që kanë ngel Shqipëri. Se tjetë kur kishte dy fare të katë, iku. Iku mëse nuk rrihet me këtë vend, se ku të zboret kalamaj, unë di 10 veta që kanë ikë në Romë, te babini Gjezu. Për hap me emra përdoni, dhe patronazhistë. Dikur. Mësus, shkatrun jetën, ikën, se nuk bënin dordërman në Shqipëri. Dhe këta e dini ju fakt, e dini gjithë. E dini më gjithë. Dhe kjo është turp më burë. Po të paktën, kërkoni falje. Paktën thuaj, do t'a bëjmë. Do t'a bëjmë në fund viti, po këtë jetë, do t'a bëjmë fund viti. Po që kemë vend aty për në bërë, edhe më tregon t'i mu humorin parlamentar. Po t'ju bën humor me jetën. T'ju bën me humor me vdekjen. Edhe unë s'beka me humor parlamentar. Po ju keni kaq vite që talli bëthëm me shqiptarët. Edhe unë nuk beka me humor. Po çfarë do të bëjmë me ju? Çfarë do të bëjmë me ju, se njerëzit shkelin për ditë? Thjesht ju transmetoj atë që shkel për ditë robit lushje, ja transmetoj para ekranit. Asgjë më tepër. Dhe ju keni parë si është lushje. Hajde të lagjet atje në lushje që ju jeni gjithë atje, falin të Varreza. Edhe unë kam komandanti i batalionit Dajnë në plakas atje. Zvetë unë atje se është fest komuniste në majtët 50 vjetë. Dhe shishtë një mezin a fusin në Europë, ju që 50 vjetë a pitë gjakun, mua e familjes time. Po si mërë mu të bëni ju këta? Po më burre të një zdashkemi në integrimin. Euroskeptik të tjetëri. Qështë e euroskeptik? Nga euroskeptik? Po ne për atë fjallë e lipa atë euroskepticizmin kundra jush, se ishit ju kundër Europës dhe botës, u futën burgmër, bën vite. 38 vite dërnim vjerrim. E ti sa 38 vite dërnim apo jo? E s'ka marrë lekët akoma ti dërnimit. 38 vite, o mi ka lini dërnimën nuk se ime. Ka që për ka që flisë ju tani. Po na fusti ju në Europë, si me na futi në Europë? Tu është për të futi në grop, jo në Europë. I kërkoni falje shqiptarve, i kërkoni falje lushjarve. Se jeni gjysma qeverisë. Ka qenë delegur dhe aty lushje dhe meriton respekt paktën për spitalin. Paktën për atë tjera me radhë.